Filha, miserda, tu mice, mi mama, son te ki mi mama, me të të mëdhitin. Pse e kom bu me të të mëdhitin, do shta mi tregu të koracionin natën se si duket, kështu që sot kemi mi tregu t'i shka, do me thonë gjithmonë si i vlogi days, December, me 18 vjetor dhe të ta vendosim edhe atë vintin e 18 të tegorit të dekoracionit të 18 së edhe dhe të tregoj diçka tjetër, kështu që sonte në shtëpi natën. Atëherë jemi këtu. Jam këtu jashtë, është natë, dhe ishta me tregu edhe po vazhdoj. Pra, unë po të më ju tregu sonte dhe si duket natën, dhe me thonë, dekoracioni im kështët, shiko sa bukur, bredhi, edhe po vazhdojnë edhe në diska tjetër. Shikoni se si po dupet presepe natën, unë i këmë dhejsë ti marim vetëm pak. Ja, kështët edhe me qirat e adventit, tani po duket ma bukur. Ja, si duket natën kështët, dhoma ime, disa nga qirit kanë fillu vetë mu shumë, se i kom dhezë edhe ma tepër, që që ja dhe bredi i adventit, na përshkojmë për marim këtë topin këto, edhe përvendosim tani për advent, tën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 
kompli, edhe diçka për me hunger, edhe gjitha këtë tira, shiko, e kom këto plot, plot, plot këtë musht, edhe dal nga dal, do t'i pështjelim dhurotat, diri me 30-in, 30-in mromje, për 31 për festën e vitit të ri, atër do t'i qesim të bridhi, edhe do t'i bujmë supriftë. Ja, pra, këtu jënë, të gjitha, unë i vendosa në këtë bardhën këtu, sepse jam në tepi, për mu dalu ma bukur, ose më këthy edhe kështot, do këtë ma bukur, ja. Dhe më thunë, këtu jënë dhurotat, për sëtë që i kom shtjel, i kom dekoru, edhe po presin tash mjë dhuru. Ja, pra misë të tashur, unë i kom vendosë, tani më shumë video, 17 video në YouTube, edhe për 17 dit, apo ma tjepër, në fakt, 18, ja, se kam fillu prej 30 nanturit me gjiru për Vlogi Days December. Kështu që po vazhdojmë me gjitha gjona tjera, qa po mujtë ju tregoj, qa po mujtë qa po bëj gjatë gjithë ditëve këtyre të festave, edhe do të vazhdojmë edhe nesër me të 19-in edhe ditëve të tjera, kështu që sot kisha pak nëse mujtë mi ju tregu edhe disa dekoracione natën, se si për duken të shikoj, sepse jënë gjithë familjarët në shtëpi edhe nuk duhet i shqetësaj, kështu që edhe me kast e lashtari natën, që mi ju tregu edhe pak se jetën e natës, se qka përbojmë, si përbojmë, edhe disa qira këtë vetën filluan të tash duhet ti hedhë këtu, e mi vendos tjerat këtu tani që i kam, edhe, qiko, po shtymen një nga një, kështu që pëshojmë, pëvazhdojmë, diçka tjetër, edhe të shojmë. Tani t'ju tregoj edhe dekoracionin e mobilit për sot, që kom pas me 18-in, është pra, nuk e di, s'po duket mirë, këtu, kështët, po, ups, është presepet e mija jënë tani këto ditë, si dje që ka qenë edhe sot, sot është San Francesco, edhe nuk e di sa po duket, shumë bukur, dhe më thonë jënë presepet e mija, në telefon tani dekoracionin telefonit tem, kështu që unë edhe mora një langë me pi, unë këtu të shtrati jem kom langën e protokollit, me pëlqen shumë, e ndosa sot në gotë, në këtë gotë, këtë filxhan, të themi ashtu, ja librin dje që ju kom tregu, e kom lënë sot të koka këtu, nëse du me ledzu në i dit, edhe po du me shiku tani se qa kom e bu për nesër, me vazhdu, me shenu, me fshi për sot qa kom pas me bu, edhe kështët. Atër, u bu afër 7 ura e mbrëmjes, ose 8, edhe në tash 18-shin sot për mbulaksoj edhe për fshi në kalendarin tim, sepse tani më veç gati përfundoj, edhe pashdojmë njësër me 19-in, edhe nuk nga kam betur edhe shumë ditë deri në fund të këti viti. Qa kom vendos di shka tjetër këtu, këtë dekoracion këtu me largu njëherë, se po më vynë këtu për me dekoru në gjilinderat shkollëve, duke zbrit poshtë, kështu që këtu dorë ornamente du mi largu ndoshta, ose du mi vendos në ato gjilinderat e shkollëve, kështu që nga kjo do të mi largu, du me thonë disa gjana po ndryshojnë tash këtu dit. Atëherë miqtë të dashur, sa i përket sot një vlog Days December të shkurtë, por pak, sa mos me lënë heqë, sa mos me ju tregu, sepse sot i kom dekorua të dhurota, edhe dishta me ju tregu, se i kom dekoru, se ju kam tregu 2-3 ditë ma herët që do t'i dekoroje, si do t'i bëja me këtë letra, me atë letra, me këto, kështu që
apet pindryshoj gjonat, nuk është e pilu të taman ashtu sushi kom thonë, pindryshoj, po, pindryshoj për të mirë, kështë që po mundu nga sa ma bukur, sa ma mirë, edhe sa ma mjë tregu, ashtu, kama ka pak, diçka, diçka, ditë për ditë, me bu një vlogë dejs, December, atëherë do të them për gjithë muaj sepse e dim që është muaj i gjatë dhe nuk kemi çfarë të bëjmë tjetër. Unë sa po munda po ju tregoj sa më tepër sa po muaj edhe çfarë po bëjtë për ditë, edhe çfarë po muaj, ku po shkojnë për veshërbime, kështu që do të munduhem me vomit bash me 15-in ka qenë mduket. Që kom pas me shku në shërbime, por nuk po di sa po muj me ngjiru, a sa muj më ju tregu, kështu që nuk e di, kështu që do të mundohen ndoshta një ditë me ngjiru edhe në përve shërbime, sepse kam prut tani edhe dhuratat shumëta, edhe dekoracioni vetëm prej 25-24 nanturit ka qenë atje në përve shërbime. Unë për ju përshëndes, për ju falimderoj me kashë dhe për përfundoj edhe me 18 vjetor për sënë. Për ju përshëndes edhe shumë shpejt tani, do të vjen edhe 3 ditë, do më thonë nesër e pramë të shtunë e dilën, adventi i 4, do më thonë të ndizim edhe adventin e 4, edhe ta përfundoj me advente, edhe me datën 25 mbrëmje. Unë do të zbres brelin e madh poshtë në dhomën e ditës, sa më ofër festave të mëdha, kështu që do t'ju tregojmë edhe më tutje edhe gjitha tjera ashtu. Faleminderit, ju përshëndet, natën e mirë, tung tung. Shihemi nesër me 19 vjetor. Tung tung. U shëmë nga ti krejt, tash du na mi ndru këtu. Krejt mi hedhë këtu në ple. Edhe mi vendos treja tani, sepse pindezi natë, për ato edhe desha mi ju tregu edhe sonte, e lash me 18-in mramje, dikur ma vonë, mi ju tregu dekoracionin, mi ju tregu shtëpin, kështu që tung tung qao.